بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falënderimet të takojnë Allahut të madhruar, ai është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdruar dhe i adhuruar. Përshëndetje dhe bekimet janë për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Mos e fillum çto çto po vazhdoj. Allahun e falenderojmë që na ka bërë musliman. Kanëherë na i çon Allahu do shkundje, të cilat ndoshta dikush prej juve i ka një, dikush si ka një, po ata që i kanë një dhe i kanë përjetuar e kanë fjalën për një tërmet që ka ndodhur para një ani ore, ata që e kanë një, nëse ju karon men me përmend Allahun i pas kanë punë të mirë. A për me utut shpiu vesë se ta më puna njëri mos me utut prej, si me thonë, prej atyune të rënditjeve të cilat në gjithate Allah i madhruar i dërgon për me i friksu njerëzit. O me nursilu bil ajati, illa të khuifa, dhe ne ato shajat tona i qojmë jo për diçka tjetër, vese me i friksu njerëzit. Po friksimin në këtë rast, qka është? Është friksim i mbushur me plotë mëshirë. Friksim për me i bo njerëzit të këndelen, edhe t'i kthehen Allahut fuqiplot, ashtu qysh duhet, edhe ashtu qysh realisht jeta e njeriu të merë kuptim. Veç si parathonje e thash, e shumë rastësisht e kom fjallën për neve, ndërsa te Allahu s'ka rastësi, son të kom zgjedhë me folë për një tem i frymzum prej ajeteve të Kur'anit, janë në surën El Mu'minun dy ajete, 99-100, edhe janë në surën Munafikun ajetet 10 edhe 11. Po i citoj ajetet, masani do ta marrim vesh çka kena me fol. Në surën El Mu'minun ajetet 99-100, Allahu i madhruar thotë: Hatta idha jaa ahaduhum wal mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Thot kur ndonjanit prej tyre ti vije vdekja, ai do të thot: o Zoti im, thuju le të më kthejnë edhe një herë. Le të më japin afat edhe mos të marrin, mos të më largojnë prej kësaj dhunjaje. Domethën e ka një dëshirë, e ka një dëshirë me mbet, me vazhdu hala, po në këtë rast krejt ato dëshirat që na i kena sot kur jemi të shëndosh edhe kur jemi rahat, s'vin shpreje, e ka një dëshirë tjetër njeriu, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, më këtheni në mënyrë që të bëj vepra të mira prej atyne vepra të cilat i kom lanë. Do më thonë, ka diçka që do është me bo, e nuk kom bo, andaj mle o Zotë. Allahu gjithsesi e jep një përgjigje, realisht e konfirmon edhe njëherë atë që është ligj, i pashmangshëm dhe i pandryshushëm, kella inneha kelimetun hua ka iluha. Kur se si, s'ka me ndodhë, s'munët me ndodhë, kur djenë momenti dikujt mi a marë shpirtin, nuk ndodhë këthime, as nuk ndodhë vonime, ashtu qysh nuk ndodhë as edhe me i ardhë dikujt vdekja para kohë. Inneha kelimetun hua ka iluha, kjo është një fjalë cilën ai e thotë, Allahu e thotë edhe e ka thonë gjithmonë. Këto janë ajetet e surës, El Mu'minun. El Mu'minun, surja e besimtarve. Apo, është edhe një surë tjetër në Kur'an, është El Mu'min, besimtari, njëjës. Kjo është El Mu'minun. Prapë koincidencë për neve, nështë do t'ju duket interesant në surën El Munafikun. Pra aty ku Allahu fletë për besimtartë, ka të regu se ka me arë momenti i vdekjes, edhe kur vjen njeri me vdekë, ka me thonë o Zotë lem edhe pak se kom lëndi qka pa bo. Të kjo sureja El Munafikun, që fletë për munafikat, Allah i madhruar thot, ja ju helledhina amen u enfiku min ma rëzakënakum, min kabli e jeti e ahadekum ul meutu, fe e kule rabbi laula akharteni ila e gjelin karibin, fe asad dheka wa akum min as salihin. O ju që keni besu, jepni prej asaj, qka ju kemi dhonë ne juve, dhe më thëna ju kemi begatu me diçka, e një piesë, një hiset vogël prej qazaj, jep një dikujt, shpërndani, shpenzani, ose investoni në të ardhmen tuj, zë qatë, sadaka, bamirësi, qfar do natyre, e që sasia nuk është pa tjetër me qenë, po flasën kuptimin njerëzor, dëmtu se për pasunin e juj, dhe më thëna Allahu nuk thotë,
krejt shka ki gjysën jepe. Jo, Allahu ajo, ajo shka Allahu e lypë shumë pak, edhe kur një njeri nuk e heton, nuk e merr vesh që ka dhënë diçka, po e zon në momentin që e jep zeqatin. Nejse, para se të vijë një moment, kur njeriu do të thot, o Zot, sikur të më kshelon, ila e gjelin karib, veç edhe pak, fa as-sadaqa wa akum min as-salihin, njërë që t'jap sadaka, edhe të bëhem burri mirë. Përgjigja prapë është e njëjta, ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها. Allahu në asnjë mënyrë, edhe kurse si, nuk do ta vonoj, nuk do t'ia shtyj afatin askujt kur i vjen momenti me dal prej kësaj dhunjaje. Domethënë, çto dy ajete të surës Mu'minun dhe dy ajete të surës Munafiqun janë motoja e temës sonë të sontme, që kështu mujt me e titullu, çka do të kishin dëshirë, kush të vdekurit. Çka do të dëshironin njerëzit e vdekur. Për neve të ndërru vllazën që jena të gjallë, është shumë me rëndësi, duke qenë se gjendja e njeriu të vdekur është diçka e cila na pret, është e pashmangshme. Është diçka të cilën secili njeri ka me e shiju edhe ka me e përjetu, andaj me e pas pomenoj një mundësi që ti me e marrë vesh se çka ki me pas qef kur të vish në atë moment, mendoj që është një përparësi shumë e madhe. Njëjtë si kurse një provim jashtëzakonisht të rëndësishëm, me i pas t'i pytjet. E din që kemi him provim, nesër mas një jave, edhe i ki pytjet me saktësi, e ki me thonë që është pytja e parë, që e dyta, që e treta. A Allahu që shtona të rajton në përgjithsi neve. Krejt pytjet e ditës kiametit na i ka kalzu. Edhe si janë 50 pytje, se ka njëherë këto testet e dunjas. Thotë qëre, i ki 100 pytje, nëse përzigjesh 90 qapudione, 90 qikaq, bosh shofer. Ose i ki qika që pytje nëse përzizhesh në 51 e kalon provimin, po jo me sukses të mirë, zilë se si. Allah i madhruar ti kalzon në varë i ki 3 pytje. Kur të qosh në ditë në rinxalësh, në ditën e gjykimit, i ki 4 pytje. Që u krymë, 7 pytje të thjeshta, që edhe një fmi i vogël mundet me i majtë në menë. E paramendot tash Allahu me të tregu qka kime dëshiru ti. Është jashtë zakonisht interesante. Vesh po du me e përmen, para se me hinë ato detajet e këtyne ajeteve, edhe të disa haditheve, me e përmen qka ka qef njeri i gjallë. A din dikush me adhon një përgjigje, qka ka qef njeri i gjallë? Me pas shnetën, pasunin. Njeri i gjallë, atë qefin në origjin e ka, me e pas minjerën e trepsës, ama jo plumbe dhe zingë. Po ari me e pas, që kish pas qef? E kish pas qef edhe një qaq. Po me e pas atë dytën e kish pas qef edhe një tjetër, se kështu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lau anna libni Adama wadjen min dheheb, le ahabbe thania. Si kur i biri Ademit ta kishte një që mundet me nxonë mes dy kodrave, ari, flori, do të dëshirante me e pas edhe dytën. Edhe kjo, pse u përmend veç edhe dyta, se u përmend e treta, do të thonë që ishin ngi për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë walen yamla afahu illa turab, dhe në hadith çndron gojën, por na ajo shprehja jon shqip thotë gushën nuk ja mbush njeriu përveç se dhëjo. A në momentin kur bëhet për me hin dhe e merr vesh se kurrë s'ka kon ajo. Wa yatubu Allahu ala man tab. Sa i mrekullueshëm është ligjërimi islam. Edhe Allahu kur na tregon vërejtjen për gjona shumë të rrezikshme, edhe shumë serioze, gjithmonë e lën një derë çel që njeriu të mos mja humb shpresat, ose fton në pendim, ose fton në kthim, ose ofron mëshirë, ose ofron falje. Edhe në këtë rast pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shumë serioze, lakmia e pa kontrolluar, lakmia e pa menaxhuar e njeriu, për më pas pasuni sa më shumë, edhe paralajmërimi prapë rrezikshëm që dhe kanë me ta mush gushën, edhe qa ki me po, pra po e leni dherë të hapën të shpresës, o e tu bu Allahu ala men tëb, dhe Allahu ja pranon pëndimin ati i cili pëndohet. A ka ma mirë se që kja. Munësh me konë me shumë të meta, munësh me konë me shumë mangësi, munësh me pas shumë gabime, me gjitha te, në të gjitha rastet, dush me mendu se Allahu ati i cili pëndohet, ja pranon pëndimin. Ati i cili kërkon falje,
ja ofron faljen, ati i cili kërkon mëshirë, atë e mëshiron, edhe nuk ka gabim më të madh se sa në çet pikë njeriu me mendu ndryshe. Apo kuptoni çfarë po them? Do thonë Allahu flet për gjona trona edhe serioze, po në fund derën e pendimit e lënë qelë, edhe s'ka gabim më të madh se sa me menu njeri se dera e pendimit është e mbyllur. Është fjala për sa ke mundësi me zgjedh, jo kur të bosh teslim, kur të shtresh në tenëshir, atëherë më mundet me u bo vonë. Ta shkallojmë të tema qka kanë dëshirë njerëzit e vdekon. Do të flasim vetëm për besimtartë. S'kem nevoj, po menoj, ajo i rëgjeun, në këthe o zëtë të bëjve pra të mira, janë edhe do ajete në surën Zumer, flasin për njerëjun në përgjithsi që do të shprej keqardhjen edhe pendimin e thellë në ditën e gjykimit, por neve na intereson na që i themi vetës besimtarë, edhe përpiqemi me u gjindë edhe me jetu në këtë dunjo si besimtar, çka do të kemi ne dëshirë? Besimtari, në momentin që vdes, në një farë mënyre vdekjen e përjeton, vdekja është gjo eron me përjetu, edhe prej rahmetit të Allahut është që s'ka ka mundësu, ose se ka sprovu, Allah kërkon me e provu vdekjen ma shumë se njerë. Por që ata kërkush, kur na flet dikush për vdekjen, kërkush se ka me të provume. Po me qka e kemi? Me të kalzume. Nga ka kalzu Allahu, nga ka kalzu pejgamberi sallallahu alaihi sallam. E pejgamberi alaihi sallatu sallam nga ka të regu se vdekja, kur të përjetohet, besimtari kur e përjeton. E shetë që vëllat dul shpirti, po nuk dul sigur se me nëzirë një therë prej shlungës së leshit të lagun. Po dul sigur se një pik uj prej grykës së knatës, me letësit të besimtari. Atëherë besimtari, kur e marrin me e qu të vore, shpirti i ti qka that? A? Kat dimoni, qëmni ma shpejt. Pra të arsyet të na, është prej etikës islame, që të vdekunin musliman me e varos, me e përgadit edhe me e varos sa ma shpejt. Sa ma shpejt e ka kuptimin, mos me bo vonesa të panevojshme. Edhe vet i vdekuni, pra thot, kat dimoni. Hajde, hiqëm një pejktuit se s'kam ma, s'jam met për menajt këtu. Edhe kjo është e rëndësishme. Në momentin që e varosin besimtarin, edhe kryet varrime, vinë dy melek me e morën pyetje, ato tri pyetje që thash, cilë është Zoti yt, cila ishte feja jote dhe cili ishte pejgamberi yt, ato pyetje që na i dim përgjigjet, por në varr pastaj nuk do të mjaftoj dija teorike, por duhet bagazhi i veprave që besimtari prap shpresojmë që e merr me veti, e dim që e merr me veti. Edhe i jap përgjigjet. Momentin që i jap përgjigjet, çka ndodh me besimtarin në varr? Thot i hapet një dritare, një pamje, në përmjet cilës e sheh vendin e vetë në gjennet. Ma dje jo vetëm kaqë për arsye se dikush mundet me thonë, po veç me pa mundet me konë edhe iluzion, dokët, i vjen edhe aroma dhe freskia e gjennetit. E atëherë iluzionit që shto, mo nuk është iluzion, është përjetim. E qka thot besimtari në atë moment? O Zotë, bën e kiametin. O Zot, bën e kiametin. Për çfar arsye thot O Zot bën e kiametin? Se pa u bë kiameti, ai smund të shkon në xhenet. Do thon pa u bë kiameti, ai ka menjëherë në varç aty me shiu erën, me pa, me u kënaq, po jo me u fut. Ndërsa e lyp me u bë kiameti, tash para mendo. Edhe për me e fitu, me thon statusin ose për me qenë në gjendje, me thon çomni më shpejt në varr. Ose me thon O Zot bën e kiametin, që njëri i gjallë kur si thot këto dyja. Kur si të shkëran këto dyja, ka dikush pej neve që kish pas qef, mi thonë qëre, veç 2 minuta kena me të mlu me dhe. Kërkush s'kish pranu. Ose, kush prej neve kish pas qef, me u bo kiameti, që kiameti është shumë i të mërshëm. Do thonë, një tërmet, 4 grad, 4 bal, që i pithojnë, do thonë, për natrisht tanë, le mo kiameti. Po me gjitha te besimtari, kër e bën venin, ashtu si duhet, edhe e sheh, për një mend fillon me i pa rezultatet e punës vetë, qka ka bo, atëherë lyp me u bo kiameti. E, masanej, besimtari, dhe më thonë, ka dëshirë mes tjerash, me lyp me u këthy edhe njëherë, jo për diçka tjetër, po
për mi u kallëzu familjarëve, mi u thonë mos u mërzitni për mu, se e kom gjetë shumë ma mirë atje se që e kom lonë këto. Edhe ajo s'do t'i mundësot, gjithsesi. Sikur se është rasti i dëshmorëve që flitet në transmitime, se dhe dëshmorët do t'lypin me u këthy edhe njëherë në dunja, jo për me jetu ma shumë, se Allahu i nderon dëshmorët shumë, në mjërë shumë të veçantë, prej njerëzve të rëndomt, prej njerëzve të rëndomt, që do me thonë që si jam pejgamber, kërkon Allahu nuk e nderon ma shumë se dëshmorin, po dëshmori lyp me u këthy për çka, edhe mi u kallëzu familjarëve që mos u mërzitni për mu. Edhe e dyta, prap edhe njëherë me edhon jetën për hirtë Allahot edhe njëherë, për aqë nderë edhe respekt edhe privilegjë edhe shpërblim që sheh edhe përjeton prej Allahot fuqi plot. Për ndryshe ato vepra për cilat se cili i vdekun dhe të dëshirante me u këthy, asë njonis dhe të dëshirante me u këthy për me bo biznes, e asë me bo trekti, e asë me udhëtu, e asë me martu, asë me hangër, asë me pi, po do të dëshironin njerëzit në përzjithësi, pa për jashtim, me u këthy për me bove pra të mira, mesin e cilave, për shambull, të ajetet e surës el mu'minun, la'alli a'melu salihan fima të rekt, në njërë që të bojve pra të mira, ato vepra cilat i kumlon pa bo. Ka ardhë në hadith të pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, dëshira e dëvdekunit për me falë namaz. Ka kalu pejgamberi aleyhi sallatu sallam njëherë me sahabet e ti, ka një varë edhe i ka pytë, ka thonë, i kujna është kjo varë? Ka thonë, kjo është varë i filanit. Realisht, sa po kuptoj une, nuk ka qenë përmenoj interesimi pejgamberit aleyhi sallam me ditë varë i kujna është, po pytja është bo për mjau tërhek vëmendjen aty në njerëzve që në konë prezent, se përdo në mjau kalëzu di shka me rëndësi. I kanë thonë, kjo është varë i filanit. E, ka thonë, dyre qatë namaz, që kjo filani i kishë dasht ma shumë qëtash, në qëtë gjendje që ashtë, ma shumë i kishë dasht dyre qatë namaz, se krejta jo dunja, ose qka ka në dunja, pas cilës ju vrapani edhe monohni me u botë copa për me arrit edhe me e grumbullu. Do thonë dyre qatë namaz. Një transmitim tjetër ka ardhë dyre qatë na file, të fjeshta, të leta, të shpejta, cilat ju ka njerë edhe si boni hesap. Kur themi të shpejta, dyre qatë të shpejta, du të me pas parasysh jo dyre qatë të pavlefshme, po në suazat të vlefshmëris, dyre qatë të vlefshme. Për shembol, t'ju tregoj diçka që ndoshta shumë kosh për juve se keni një ose se keni dit. Kure kam përshkru, që i ka falë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem dyre qatë të sunetit sabahot, sunetin e sabahot. Thot, i ka falë atë shpejt, sa që ndonjoni prej neve ka dyshu, a e ka knu Fatihan në reqat, a jo. A për kuptani? Në thënë, i ka falë shpejt, po si ka falë shpejt, te për shpejt. Po i ka falë qatë që nuk i ka vonu, dyre qatë në vazit sabahot, falën për 2 minuta, 2 minuta e gjysë, u krymu abeti. E qësit dyre qatë, thot, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, shkynjeri më varë i kishtë dashtë ma shumë se krejt që ka ka dunjaja. Tjetra, në ajetet e, për shembull, do të dëshironin namazin, do të dëshironin veprat e mira, do të dëshironin sadakan. Në ajetet e surës Munafikun, fa as-saddaqa wa akum min as-salihin, o Zot mle, jo të fitoj më shumë, met një projekt ose met një biznes pa e kry, ose met një borx pa ja marr filonit. Jo, po t'jepi, të dhe sadaka, do më thonë si cili njeri në momentin e vdekjes edhe mas vdekjes, do të dëshiron të si kur krejt që ka pas të kishë dhonë rrugën e Allahut fuqi plot. Për deri sa, kur është i gjallë edhe i fort, e thamë, do të dëshiron të një minjere, dytën e tretën e zdo të ngopë i korë. Do thonë, kur është gjallë edhe i fort, jo me dhonë, po do të dëshiron të si kur këtë njerëzit t'i këshin dhonë ati. Që kjo është insani. A kur të vdes, do të dëshiron të sikur këtë që ka ka, ta kishë dhonë në rrugën e Allahot. Ata që gjatë jetës ty në jenë mësu me dhonë, ata dhe japin, po edhe ata në momentin e vdekjes, tukon halo gjallë, e ndi një gadishmëri që me dhonë këtë që ka kanë. Për shembull, njeri në shtratin e vdekjes, e ka një isheh do isharete ta asaj që ka e pretë. Edhe do të dëshiron të këtë me dhonë pasunin, në një farë mënyrë dhonja e pasunis nuk është as shpenzim, as nuk është harxhim, as nuk është heqje dore prej saj, po është çka investim në të ardhmen. I kanë thonë njonit, shumë po jep, mos po fikash, se shumë u konë dorëdhans, kokë si njerëz, edhe pse janë të rallë,
Kanë thonë mos po fikës se shumë po jep. Ka thonë unë nuk jem të harxhu. Thot unë jem vetë të i qu pare tani. Prap të mijat kanë me met, po jem të i qu na thonë ku kanë me mvy, ku kanë me mvy ma shumë. Para me ndoni një njeri i pasën me jetun një vend cilin s'ka stabilitet. Qka banë? I qonë paret i qonë paret në Zvicër, vëllët Haji Skenda. I qonë atje ku i do këtë që ka stabilitet, ku ja mërmendja me shku me jetu mirë, rahat, pa ngu të kërkosh. E besimtari që banë, i qonë në ahiret, për arsye se aty është stabiliteti dhe aty është përjetësia. Kur është njeri në momentin e vdekjes, edhe nëse e ka vetë dijen, nëse është i smut, tash po kthejna pak në diçka juridike islame, është momentin e vdekjes, vëmendjen e ka, e din çka po ban, e din çka po thot, edhe me thonë, për shembol, mi u thonë djemë vetë vetë, thirmani dikon këto, thirmani noterin, se po du krejtë që kom me elon vakuf për hirtë Allahot. Jemi bindon që shumë kusht do të bante, po feja nuk e lejan një gjotë tjilë, islamin nuk e lejan. A e dini pse? Për arsye se kur të shtrehesh për me elon këtë dunjo, pasunia më në kësht e jotja. Po është e kujna, po është e trashëgimtarve. E në këtë rast njeriu ka të kufizume sa mundet me menaxhu, që në këtë rast është një e treta, maksimumi. Nëse i ka 3 milion euro, thotë du me i dhonë krejt për hirtë zotet, ja, 1 milion mund është me i dhonë maksimumi dhe ate. Për arsye se, ajo pasoni mo kadal-kadal vesh po kalon në pronsin e kujt, në pronsin e trashëgimtarve. Qëto ishin në pikat shkurta ato qka Allahu i madhruar në i paralajmëron neve si besimtar, po në surën Zumer në jetet 54, 55, 56, edhe 57, do t'ja u ledzoj, madje edhe 58, paralajmëron njerëzimin për gjithësi, thot Allahu i madhruar, wa anibu ila rabbikum, wa aslimu lehu min kable i jeti e kumul adhabu, wa entum la tun sarun. Thët dhe ktheju një zotit tuaj edhe dorëzoju një ati, para se t'ju vijë ndëshkimi e nuk do t'keni mundësi të ikni. Ky ajet vjen, ky është i 54-ti, ajeti 53 i surës Zumer, a e dini cili është? A? E dini? Ajeti ma shprez dhansë, thuj o ropë të mi që e keni të pru, pëndohoni. Mas që ti, pasaj Allahu, seriosisht, qërë unë ja ofrova për me u pëndu, shfridzojni, për ndryshe mas kësaj, si të përfundon këj kapitol, kthejoni Allahut edhe dërzojni ati, para se me ardhë azabi në dëshkimi për i cilit nuk keni kah me ik, o të tebiu ahsen e ma unë zilej lejkum i rabbikum, dhe pasojni matë mirën e asaj që Allahu ua ka shpal, min kable i etjekumul adhabu bagdete o entum la tesh urun, para se t'ju vinë dëshkimi në befasi e ju duke mësë qenë të përgaditun. En të kule nefsun, ja hasrata, qëra Allah i madhruar se i më shërë shumë ashtë. Shkatrimin, dëshkimin, gjonat ndryshme, sprovat i qënë në befasi, shpesher, pa paralejmëre. Amo, tash, tukon na mire dhe rahat edhe qetë, po na paralejmëre, thotë se, kur të ndodhë ajo, ka me thonë dikosh, kuku për mu qa pas nabo, që i pas nahy Allahut në hak edhe si kam respektu urdhrat e ti, po vesh kom bëha i gare, o inkuntu le minës sakhirin, e u te kule, leu enë Allah e hedani, le kuntu minë l-muttekin, ose do të thot atëherë, do të pretendoj, pra pa drejtësisht, si kur Allahut më kish uvzu, unë i shakon prej të devatëshmive, Allahut ka uvzu o vlanë, në momentin që i ka dërgu shpalljen, në momentin që ka dërgu pejgamber, ka shpall libra, Allahut ka uvzu, është njëri ju aji cili, donë me refuzu, au të kula hina të rëllë adhabe, lau enë li kërëtën fa e kune minë l-muhsinin, e këtu vjen ajo epilogo që këtu janë unanim krejt njerëzit, ose të thot kur e sheh azabin, lau enë li kërë, si kur të ma kështë dhonë Allahu mundësin, edhe njëherë, fa e kune minë l-muhsinin, në mirë që të bëhem buri mirë. Mirë po, Allahu i madhruar mundësin ja ka dhonë se cilit, e ta është kush nuk e shfrytëzon, ato me ndoj që i ka vetëm fjallë. Porosia e tërkësajt në rrëmë lazën do t'ishte që gjithë njoni prej neve me mujtë me i majtë menë që të gjona, që sigurisht që është e pa mundur me i majtë menë në vazhdimësi. Po mi a kujtu vetës ko mas kohë, besa mi a kujtu njoni tjetrit, besa mi i kujtu kër e ledzojmë Kur'anin, besa mi i kujtu kër e ledzojmë hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ashtu që qëto me i shëndru në një mekanizëm të vetë kontrolit. A keni po makineria moderne, për shembol kerët, qëfar mekanizmat stabilitetit kanë, mekanizmi i frenimit,
mekanizmi i lëvizjes, mekanizmi i pomenoj krejt ato njeri investon, mund është me blen një kerë 2.000 euro, po shkon e blen 25.000 ose 30.000, për çka? Për shkak të aty në mekanizmat të stabilitetit. Që kjo që ka na ofron Kur'ani, qëto që na ofron qëto ajete për cilat folëm, kjo është një mekanizm shumë më i madhë për arsye se edhe kur vjen puna, hyn në okull, ti si besimtar nuk rëshet. Kur do të me frenu me të madhe, prap nuk bahësh, nuk devion. Pse? Se e din që ki me dalë para Allahot, qka do të doja i vdekun, thuj vetit, shpesh, para çdo vendime, a me bo një pun të mirë, veç më sheli syte dhe thu i vdekun, a kësha pas qef me e bo këtë pun, a s'kësha pas qef. Ose jenë nëj sfid, nëj tundim që i thojnë, për me bo diçka që s'dohet, prap pyte vetën, i vdekun, a kësha pas qef të kësha bo qitë pun, a s'kësha pas qef. Edhe në këtë formë, besimtare e manë vetën në kontrol, e edukon vetën, po prap njeri mbetet. Dhe pra të arsye, Allah i madhëruar i kalon dyrët e përmjërsimit edhe të vendimit hapuna. Allah i shpërbleft për vëmendjen. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.